Të nderuar teleshikues, përshëndetje, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Pavarësisht deklaratave dhe premtimeve që bën në fillim të çdo sezoni veror se një pjesë e Bregdetit do të ruhet për plazhe publike, realiteti është krejt tjetër. Në të gjithë Bregdetin e Durrësit plazhet publike mungojnë plotësisht. Qyteti i Durrësit ka një vit të gjatë bregdetare, që nga kodrat e kallmit e deri në avërsitë të shkëmbit të Kavajës. Por për fat të keq, asnjë pëllëm plazh nuk u rezervohet banorëve të tij, apo edhe personave që nuk i kanë mundësitë të paguajnë çmimin e një çadre dhe dy shezlonëve. Hapsirat publike në vijën bregdetare nga ura Dajlani deri në Plepa thuaj se janë inexistente. Jo të gjithë kanë mundësinë për të përballuar çmimet që vendosen për të marrë një çadër me shezlon nga privatët. Në stacionin e dytë në zonën e plazhit, ose si çmihet ndryshe rrota e kuqe, pushuesit shprehen mjaft të indinjuar, pasi dhe ajo pak hapsirë që ishte për ta, është në vijën e parë dhe të dytë me shezlone. A mendoni që plazhi i Durrësit duhet kishte më tepër ambiente publike për ju? Po, më tepër do të kishte. Unë thëmë të kishte si që ka pas parë në vetës. Vija verdh, të vjetë, mos këtë. Me gjatë, të kjo pika, vijë gjithmonë, është ma mirë, mirë. Gjithmonë vini me çadër vetë nga shpia, nuk merrni në njërë shezlon? Po, kem takat me marrë, ne s'marëm lekë, jemi pensionista. Shezlonët janë, pastaj nuk ka, dysheku ne kemi në shpi, ne kemi nevoj për ranë, romatizm gjana. A më mirë kura me ranë, se sa me shezlonë. Unë kam qenë 3 vjetë reshtu, si si vjetë një, nuk kam parë, vetëm këj vend tu eshtë. Vetëm këj vend tu eshtë për privat. Edhe nga ura ndë e ti bjeqë, dhe për qërë nuk ka. Vetëm këj vend e këtu, plus tu, po, ati para i ka zënë me qadrat ati. O burro kur zënë e i copë, se kuptojnë. Gjuna dhe kanamajt, lozën këtu edhe nuk dalin do të në ndetë. Nuk ka, ja vetëm kjo copë tu eshtë, mund t'i bini rrëdhe për qerë, nuk ka. Pa tjetër, pa tjetër, duhet këtë, se i kanë zënë shumë këto lokalet, bashkia duhet ndërhyjë, që ose ka mundësi. Pa tjetër që ka mundësi se ka kompetencë të veta, të lejoj e njërëzit që nuk kanë mundësi që të pagun qadrë. Ju gjithmonë me qadrë me vete vini? Po, po. Ju lejojnë këtu nuk ju nxjerrin pengesa? Shka pengesë, nga pjesë jo, po janë pjesë të vogla, zonat vogla që u shërben njërzve. Piku i sezonit veror bën që pronarët e këtyre çadrave të rrisin çmime duke shkuar deri në 500 lekë të reja, vlerë e cila është e papërballueshme nga xhepat e buxhetorëve dhe pensionistëve. Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e krishterë janë drejtuar kishave të qytetit, ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Besimtarët ortodoks këtë të diel kanë kremtuar rëndësinë e madhe të kishës, si mbrojtëse, përhapse dhe edukuese e njerëzimit, me vlerat më të larta të besimit të krishterë. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolik në këtë të diel kanë kujtuar me respekt kontributin e papërsëritshëm të Shën Benediktit, pajtorit e Evropës. Pikërisht ky shenjë i madh gjendën përpjekjet e para për të bashkuar popujt e Evropës në luftën e tyre për prosperitet. Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks sjellin në mendje natyrën e kishës dhe rolin që ka ajo për çdo besimtar. Ata shqyrtojnë mendimet e apostull Pavlit, i cili kishën e shikonte si një trup, ku çdo besimtar është pjesë e rëndësishme, ashtu siç është çdo organ për trupin. Pikërisht kujtohen dy elemente rëndësishëm, së pari nevoja për të qenë një organizëm dhe e dyta uniteti dhe veçoria e çdo pjese të organizmit. Kështu në këtë mendim të apostull Pavlit ndërthuret nevoja për unitet dhe karakteristikat e veçanta të çdo pjese të këtij uniteti. Pra, apostull Pavli nxjerr në pas se gjithse i cili duhet të ndërgjegjësohet për rolin e tij dhe veçorinë e tij. Kjo i bën njerëzit të ndërgjegjshëm për një mirëkuptim, bashkëveprim dhe dashuri për njëri tjetrin. A i kap 4 elemente rëndësishëm të jetës kishtare. Së pari, profecin, e cila zbulon, interpreton dhe bënd të kuptuashëm zbulesën hyjnore. Së dyti, shërbimin, ku në përmjet të cilit besimtari bënd të prekshme dhe reale dashurin hyjnore. Së treti, nxitja, për të cilën kisha dhe shoqëria njërzore ka nevoj. Ma antësaj, njëri u vjet në veprim dhe zbulon e kupton vlerën e ti në raport me Perëndin dhe gjithçka që e rrethon. Së katërti, udhëheqja. Kisha nuk është dhe nuk mbetet një organizëm ku gjithçka i lihet rastësisë, por ka një krye
që është Zoti Jezu Krisht e njëkohësisht janë pasuesit e ti, apostujt e më pas peshkopët. Gjithashtu apostull Pavli nxit besimtarët që në jetën e tyre të kenë dashuri pa hipokrizi, zell për të shërbyer Perëndisë e njerëzve, gëzim të pashoqëruar me shpresë, qëndrueshmëri e këmbgulje në lutje. Ndihma, mikpritja dhe bekimi ndaj atyre që përndjekin janë element që tregojnë se e keqja nuk mundet me të keqe, por me fuqinë e dashurisë, besimit dhe shpresës. Kështu në këtë mënyrë, kisha është një trup që ka jetë brenda saj e njëkohësisht transformon e jep jetë gjithë botës. Ndërkohë, në këtë të diel, besimtarët dhe krishterë katolik kanë kujtuar Shën Benedikt Abatin, pajtorin e Evropës, që për gjithë njerëzit e sotëm të jetë i pacënueshëm e i shenjtë ideali i bashkimit shpirtëror të Evropës e të mos u mungoj kur ndihma nga qielli për ta realizuar në praktik, e shpallëm Shën Benediktin, pajtor të Evropës. Me këto fjalë, Papa Pali i 6 me 24 tetor të vitit 1964, teksa kishte shkuar për të shuguruar rishtazi manastirin e shkatruar për i bombardimeve të vitit 1944, pikërisht në vendin ku Shën Benedikti kishte kaluar vitet e fundit të jetës, duke rrezatuar në gjithë kontinentin mesazhin e tij të përshpirtërisë e të fesë, dha këtë njoftim për shpalljen e abatit shenjtë të shekullit të 6, themeluesit të monakizmit perëndimor si pajtor qiellor të Evropës. Shën Benedikti bëri që në këtë kontinent të muzgët të lindë agimi një epoke të re. A i e bitë e ti me kryq, liber e parmend, qenë të parët që të shuan progresin e krishterë ndërmjet popujve të përhapur nga Mesdheu deri në Skandinavi, nga Irlanda deri në rrafshinët e Polonisë. Me kryq, pra me ligjin e Krishtit, siguruan që ndryshmërinë dhe lulëzimin e rendit të jetës publike e private, duke qimentuar ato unitet shpirtëror evropian, me forcën e të cilit popujt që flisnin gjuhë të ndryshme ndjenë se performonin një popull të vetëm. Me liber, pra me kulturë, vetë Shën Benedikti, nga i cili shumë manastire morën e emër e forcë, shpëtoi me guxim providencial në çastin kur trashëgimia humanistike rrezikonte të zhdukej traditën klasike të botës së lashtë, duke i përcjellë të paprekur brezave të ardhshëm kultin e diturisë. Me parmend, domethënë, me kultivimin e arave e nismave të tjera me rëndësi të dorës së parë për zhvillimin e bujqësisë, ja dolin ban të shndërronte tokat e djerra në fusha pjellore e kopshte të lulëzuara. Pikërisht për këtë janë lutur edhe besimtarët në këtë përkujtimore të lirë, në shembullin e madh të Shën Benediktit Abat, pajtor të Evropës, për më shumë besim, dituri dhe punë. Uniformat blu të qarkut të Durrësit të mbështetur edhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë vjuar operacionin në zonën e Cudhisë në Kruj, ku kanë zbuluar edhe parcela të tjera të mbjedhura me bimë narkotike. Deri tani janë zgjesuar më shumë se 3000 rrymë bimë narkotike, por sipas burimeve zyrtare policore, ende nuk është ndaluar asnjë person i dyshuar lidhur me mbjedhjen e parcelave të zbuluara me bimë narkotike. Zona e Krujës ditët e fundit vijon të jetë në qendër të operacioneve që ka ndërmarrë policia e shtetit në luftën kundër kultivimit të bimëve narkotike. Për shkak të terrenit kodrinor dhe malor në zona të ndryshme të izoluara, kontrollet e kryera nga ajri kanë zbuluar parcela të shumta të mbjella me bimë narkotike. Burimet policore zyrtare në Durrës bëjnë të ditur se në zonën e Cudhisë janë zbuluar edhe më shumë se 500 rrymë të tjera bimë narkotike e llojit cannabis sativa. Por pavarësisht se ky operacion ka disa ditë që zgjat, duke mbuluar një zonë të tërë kodrinore, nuk është arritur të ndalohet asnjë prej personave përgjegjës për mbjelljen e parcelave të zbuluara. 3 ditë më parë, territoria e policisë së shtetit në qarkun e Durrësit ndërmori një operacion të gjerë, operacion ky i koduar Cudhia. Kontrollet u përqendruan në afërsi të fshatit Ranc, ku konstatuan 76 parcela të mbjella me rreth 2600 rrymë bimë narkotike, e cila ishte rritur deri në lartësinë 150 cm. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se pas marrjes së mostrave si provë materiale, bimët narkotike u azgjesuan me anë të djegjes. Por zgjerimi i zonës së kontrollit ka sjellë zbulimin e të tjera sipërfaqeve të mbjella me bimë narkotike. Numri i rrymëve të azgjesuara ka shkuar në më shumë se 3000, por uniformat blu kanë hasur në vështirësi sa i përket identifikimit të autorëve të kësaj vepre penale. Parcelat me bimë narkotike janë gjetur me zonave kondrinore, të cilat nuk janë në pronësi të banorëve të zonës. Në këtë mënyrë, në mungesë të kushteve të flagrancës, bimët narkotike të azgjesuara kanë mbetur pa pronar. Megjithatë, burimet zyrtare theksojnë se punonjësit e komisariatit të policisë së shtetit në Kruj vazhdojnë punën për dokumentimin e plotë të kësaj vepre penale dhe për identifikimin dhe kapjen e autorëve përgjegjës për kultivimin e bimëve narkotike.
Sektori i turizmit veçanërisht në zonat bregdetare ofron një mundësi të mirë punësimi, kryesisht për të rinj. Në qarkun e Lezhës zyra e punësimit duke i paraprirë këtë realiteti, muajt e fundit ka organizuar kurse të shumta trajnimi për të rinjtë pa punë, duke bërë të mundur që ata të përshtaten tregut dhe aftësive që kërkohen më shumë. Në këtë mënyrë pas trajnimeve që kanë marrë më tepër se 80 rinj, kanë filluar punë në bizneset e shumta që operojnë në bregdetin e Lezhës. Punësimi mbetet një nga sfidat më të vështira të rinjve sot. Megjithatë, turizmi është një mundësi e mirë së paku për punësimin sezonal. Lezhë në fakt ofron shumë mundësi punësimi gjatë sezonit të verës për të gjithë ata të rinj që duan të angazhohen, dhe pse jo të mbledhin edhe të ardhurat. Interesi i bizneseve veçanërisht sa i takon sektorit të shërbimeve turistike është i lartë. Drejtori i zyrës së punës në Lezhë, Fatmir Delishi, tregon se bizneset kanë shfaqur një interes të lartë kohë të fundit për të rinjve të reja të kualifikuara. Për këtë qëllim, tha ai, zyra punës ofron kurse të ndryshme falas. Sezoni i verës ka ardhur pak herë dhe interesi subjekteve për punësimin e trive të rejave në zonat turistike është tepër i madh. Në këtë drejtim, edhe puna e zyrës punës është rritur më tepër duke kaluar inspektorët nga zyrat në teren për të bashkëbiseduar dhe ndërmjetësuar me subjektet që operojnë në zonën e Shigjinit dhe Talës. Deri tani, ne kemi arritur të fusim 33, rreth 80-90 të rinj, të cilët një pjesë e madhe është nëpërmjet ndërmjetësimit të zyrës punës me subjektet dhe pjesa tjetër është tërhequr nga vetë subjektet për arsye se një pjesë e tyre janë kualifikuar për guzhinier, kamarier, sportalist, pastrus domësh, të cilët subjektit i ka njoftur vitin e kaluar dhe i kanë rimuar si vjet. Ai gjithashtu ju bëri thirrje dhe bizneseve që të drejtohen pranë zyrës së punës për vendet e lira të punës që ato ofrojnë, në mënyrë që të marrin persona të përgatitur, gjatë cila do të rriste cilësinë e shërbimit për turistët dhe pushuesit. Disa subjekte vinë interesohen për zyrën e punës, për televe tona, por do të tërheqë vëmendjen që ata të kenë besim më të madh te zyra e punës dhe të kërkojnë të dhënat që intereson për biznesin e tyre. Ne jemi gjetur të ofrojmë persona me të rinj dhe të reja, me profesorë ndryshme, guzhinier, kamarier, banaker, pastrues dhomash, recepcionist dhe zanate të tjera që janë të interesuar këto operator turistik. Unë i lutem edhe një herë subjekteve që të afrohen pranë zyrave të punës dhe të marrin njerëzit e kualifikuar dhe të dëshuar për to. Delishi gjithashtu ju ka bërë thirrje prindërve që të orientojnë fëmijët e tyre drejt profesioneve, pasi vetëm në këtë mënyrë ata do të kenë mundësi që të orientohen në tregun e punës, pasi kërkesat e këtij të fundit janë të orientuara më së shumti drejt profesioneve. Ne do të vijojmë të qëndrojmë në qytetin e Lezhës për me një kronik të një natyre tjetër. Si çdo vit edhe këtë herë, vera ka sjellë në vendlindje një numër të konsiderueshëm emigrantësh, të cilët jetojnë dhe punojnë jashtë vendit. Me së tjerësh ata shfrytëzojnë kohën e tyre edhe për të pajisur me dokumentat e nevojshme, të cilat u duhen gjatë qëndrimit jashtë vendit. Për këtë arsye, transporterëve të gjendjes civile në Lezhë, aplikimet dhe rradhët e pritjes për të pajisur me pasaportë janë shtuar ndjeshëm. Kthimi i emigrantëve në vendin tonë për pushimet e verës ka bërë që të rriten radhët pranë sporteleve të pasaportave në Lezhë. Qytetarët presin për orë të tëra në radhë për të aplikuar apo për të tërhequr një pasaport. Situata bëhet e vështirë edhe për shkak të temperaturave të larta dhe kushteve jo të përshtatshme në hapësirën e përcaktuar të pritjes për qytetarët, ndërsa më shqetësuese kjo situatë është për fëmijët e vegjël, të cilët janë të detyruar që të rrinë me prindrit e tyre në këto temperatura të larta. Qytetarët jashtë kamerave shprehin se kjo situatë është tepër problematike dhe se po ju merr shumë kohë, e ndërsa disa veprë të tyre po ju mbarojnë edhe pushime dhe duhet të kthehen në vendet e tyre të punës dhe akoma nuk kanë tërhequr pasaportat. Kjo situatë në fakt përsëritet në çdo sezon vere apo edhe gjatë festave të fundvitit, edhe për shkak se punohet me vetëm një sportel. Shoqata e gjuetarëve të Matit ka organizuar kampionatin e qitjes me pjatel, një aktivitet ky që në kurset e moratoriumit të gjuetis, ka shërbyer edhe për të sensibilizuar opinionin publik për nevojën e heqjes së tij. Gjuetarët të mbetur pas një hapësirë për të ushtruar pasionin e tyre, kanë marrë pjesë në këtë aktivitet rajonal, i cili ofron sadopak ndjesinë e garës dhe emocionet e goditjes në shënjestër. Ashtu si çdo vit tjetër edhe këtë vit u zhvillua kampionati i gjuetjes në pjatel nga shoqata e gjuetarëve MAT. Në këtë aktivitet sportiv morën pjesë rreth 25 gjuetarë, të cilët bëjnë pjesë në shoqatën e gjuetarëve MAT. Secili prej tyre pati të drejtën e gjuetjes në pjatel 12 herë, 8 herë në gjuetje teke dhe 2 herë në dopjet.
Kryetari i Shoqatës së Gjuetarëve Mat Suleman Kurti sqaroi disa nga rregullat e kësaj gare. Qitja ka një kuptim domthon, sepse vetë Shoqata e Gjuetarëve e bën këtë qitje edhe si provë, edhe për të parë sa janë përgatitur gjuetarët për qitje. Edhe në njëri që është qiri të mësoj se si qitet me pjatel. Dhe kemi vu një farë stimuli të vogël të manë. Vendi parë ka 5.000 lek. Treja, atërisht. I diti ka 3.000 lek dhe i treti ka 2.000 lek. I pranishëm në këtë kampionat ishte dhe sekretari përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Gjuetis, Themi Perri, i cili Shoqatën e Gjuetarëve të Matit e konsideroi si një ndër më të mirat në të gjithë Shqipërinë. Këto aktivitete i shërbejnë në fund edhe kolektivitetit, ndjenjës së dashurisë me shoku të kolektivit gjuetarëve nuk mungon asnjëherë dhe kjo është specifika e veçantë e Shoqatës Gjuetarëve. Kuptohet që ky është boshllëk i aktivitetet e shoqatës, po të kishim dhe sezone gjuhëtis të hapur ose ashtu mund të bëndim dhe aktivitetet tjera. Kuptohet, jemi në moratorium, të gjithë jemi të mërzitur, të jemi të ndërgjeshim të shqeqen nga une, por gjendja arritit dhe aty sa nuk ishe ku thoshe me stop, sepse gjuhëtia u shkatrua fare, esensi i të thënë gjuhëtar humbi, edhe keverria mori ato masa drastike që mori dhe lutemi që të mbarojnë sa më shpejt këtë moratorium dhe ne të fillojmë aktivitetin tonë, por në mënyrë shumë rigoroze, me shumë disiplinë, me shumë rregull dhe me zbatimin e ligjit. Ne po bënim një lloj lufte që të çelej për të paktën për shtektarin gjuetia në 15 gusht. Nuk i plotësojmë dot kushtet paktën ana ligjore se do të kalojnë parlament. Në këtë garë arritën të dalin me 12 pikë tre anëtarë, si Xhevahir Koçi, Dashamir Kurti e Masar Gjoka. Pas konkurimit ndërmjet tyre, vendin e parë zuri Dashamir Kurti, vendin e dytë Xhevahir Koçi dhe vendin e tretë Masar Gjoka, të cilët u shpërblyen me një fond të caktuar monetar sipas shkallës së renditjes. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Prokuroria antimafias në Bari ka koordinuar një operacion të gjerë, i cili ka sjellë arrestimin e 40 personave të ndryshëm, antar të një prej klaneve mafioze më të rrezikshëm të zonës. Operacioni ndërmarr ndoshta më i madh i viteve të fundit, ka zbuluar shtrirën e organizatës kriminale dhe ndikimin e fortë që ajo kishte në bizneset e zonës, të cilët gjithnjë ishin në kërcënimin e frikës. Një aksion i gjerë i karabinierisë në drejtimin e prokurorisë antimafias solli arrestimin e 40 personave në akuzën e krijimit të grupeve të organizuara kriminale të karakterit mafioz. Prokuroria antimafias në Bari kishte gati 3 vjet që hetonte një nga klanet mafioze më të mëdha e më të dhunshme në rajon, duke arritur në këtë mënyrë të dokumentojë aktivitetin e tyre kriminal. Mes të tjerësh, të arrestuarit akuzohen për vrasje, pastrim parash, gjobdhënie, trafik dhe shpërndarje droge, ndikim të palishëm ndaj zyrtarëve publike të tjerë. Gjithçka nisi 3 vjet më parë me një vrasje, e cila ishte larje hesapesh mes grupeve brenda klanit mafioz. Kjo zbuloi rrënjët e këtij klani dhe prokurorët, nisur nga viktima, thelluan hetimet, duke zbuluar të tjerë persona që kishin lidhje me të. Duke përdorur metodat speciale të hetimit, u arrit të zbulohen edhe forma se si drejtuesit e klanit komunikonin me njëri tjetrin. Ata kurrë nuk flisnin në telefon, as nuk i dërgonin mesazhe njëri tjetrit. Në ditën dhe orën e paracaktuar, ata mblidheshin në sheshin qendror të barit, sikur të kishin dalë për shëtitje, e aty bisedonin për bizneset e tyre. Një formë e tillë komunikimi nuk ishte parë kurrë më parë. Një mbledhje antarëve të lartë drejtues të një klani mafioz në publik e në dritë të diellit. Një formë komunikimi që askujt nuk i kishte shkuar ndër mend. Përgjimet që ju bën takimeve të tilla zbuluan edhe shtrirjen e aktiviteteve të këtij klani mafioz, zonat e influencës, bizneset tek të cilat ushtronin presion dhe të cilëve u merrnin gjoba, bizneset që ata kishin në pronësi e që shërbenin si mbuloj për pastrimin e parave që buronin nga aktivitetet kriminale. Pasi gjithçka ishte dokumentuar, në të gjithë barin ran sirenat e alarmit. E karabinierët arrestuan 40 persona. Tani marrja e tyre në pyetje pritet të zbulojë edhe të tjera detaje, duke bërë që prokurorët të shpresojnë në shkatrimin e plot të këtij klani mafioz.
Takimi i djeshëm i ministrave të financës së vendeve të eurozonës, i cili zgjati deri në orët e vona të mbrëmjes, u mbyll, pa arritur dot në një marrëveshje për një kredi të re për Greqinë. Ndërkohë, krit papritur samiti i sotëm i liderëve të Bashkimit Evropian në shtyr, duke bërë që anëtarët e Eurogrupit të mblidhen përsëri. Ministrat e financave të eurozonës një natë më parë ishin ndarë në dy grupe, ku njëri mbështeste planin e propozuar nga Athina, ndërsa grupi tjetër e kundërshtonte atë. Ministrat e financave të eurozonës, pavarësisht orëve të gjata të takimit dhe negociatave pa fund, nuk arritën të bien dakord për një marrëveshje të re ndihme për Greqinë. Ndërkohë, samiti i liderëve të gjithë vendeve të Bashkimit Evropian, që ishte parashikuar të zhvillohej sot, është shtyr. Kjo sepse ministrat e financave të eurozonës do të vijojnë edhe sot për pjekjet e tyre, ndërkohë që dallimet janë aq të mëdha sa arritja e një marrëveshje gjatë samitit të Bashkimit Evropian ishte praktikisht e pamundur. Ajo që ra më shumë në sy në takimin e Eurogrupit, ku bëjnë pjesë vetëm vendet antare të Bashkimit Evropian që përdorin monedhën e përbashkët euro, ishte ndarje në grupe, ku një pjesë ishin dakord me propozimin e Athinës, ndërsa pjesa tjetër vijon të ketë kundërshtime. Përgjithsisht, vendet jugore të Evropës me Francën në krye janë shprehur optimiste për planin e reformave dhe masave shtrënguese financiare që ka propozuar Greqia. Para takimit e Eurogrupit, presidenti francez François Hollande kishte quajtur planin serioz dhe të besueshëm. Por vendet veriore me Gjermaninë që udhëheq qëndrimin e tyre janë shprehur shumë skeptik. Vetë drejtuesi i takimit e Eurogrupit, ministri holandez i financave Jeroen Dijsselbloem, tha se ka ende paqartësi dhe divergjenca në planin e paraqitur nga Greqia. Për më tepër tani, veçanërisht pas mbajtjes së referendumit, Dijsselbloem theksoi se besimi tek qeveria greke është lëkundur ndjeshëm. Pas përfundimit të takimit, në orët e vona të natës së mbrëmshme, ministri finlandez i financave Alexander Stubb tha se tani për tani nuk ka marrëveshje për një kredi të re për Greqinë. Gjysma anëtarëve ndajnë të njëjtin mendim me ne, por ka disa që kanë mendim tjetër, ka shtuar Stubb. Greqia i paraqiti Eurogrupit një reformë radikale të skemës së pensioneve, duke rritur në mënyrë graduale dhe progresive moshën e daljes në pension e duke e barazuar atë me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Njëkohësisht Greqia rriti tatimin mbi vlerën e shtuar dhe tatimin mbi fitimin për biznesin e madh. Tashmë Athina kërkon arritjen e një marrëveshje të re ndihme, e cila do të parashikojë një kredi prej 53 miliardë eurosh, si edhe ristrukturimin e borxhit të vjetër. Sot teksa ka lajmëruar shtyrjen e samitit të liderëve të Bashkimit Evropian, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk ka thënë se takimi i ministrave të financës së eurozonës do të vazhdojë derisa të arrihet një marrëveshje. Ministri i financave të Slovakisë Peter Kazimir, duke folur mbi shtyrjen e samitit, tha se pa arritjen e një marrëveshje, ne nuk kemi se çfarë t'u rekomandojmë kryetarëve të shteteve. Militantët e shtetit islamik vijojnë përpjekjet e tyre për të përhapur konfliktin edhe në rajone të tjera larg lindjes së mesme. Pas sulmit në Tunizi, bomba që shpërtheu pranë konsullatës së Italisë në Egjipt është një tjetër shenjë kësaj strategjie të re, e cila ka përfshirë edhe Pakistanin dhe Afganistanin. Për me anë të bombardimeve nga ajri, Shtetet e Bashkuara kanë arritur të vrasin liderin e shtetit islamik në Pakistan dhe Afganistan, ndërkohë që në Siri përpjekjet e regjimit të presidentit Al-Assad për të kontrolluar vendin vijojnë pa u ndalur. Zhvillimet në Siri dhe në rajonet të tjera kundër shtetit islamik gjatë 24 orëve të fundit kanë qenë dramatike. Nga njëra anë, sulmet ajrore të Shteteve të Bashkuara kanë vrarë liderin e shtetit islamik në Afganistan dhe Pakistan, Hafiz Said, ndërkohë që në lindjen e mesme, forcat qeveritare siriane, besnike të presidentit Bashar al-Assad, janë duke ju ofruar Palmiras, qendrës historike të cilën militantët e shtetit islamik kanë kërcënuar se do ta shkatërrojnë. Teksa në Siri dhe Irak, shteti islamik është duke pësuar goditje pas goditje, jashtë këtij rajoni janë duke u vënë në re tentativa për të përhapur konfliktin. Në Egjipt, një bombë shpërtheu pranë konsullatës italiane, akt ky që u morë përsipër nga shteti islamik. Ndërkohë, pak ditë më parë, një militant i kësaj organizate qelloi me një grup turistësh të huaj në Tunizi, duke vrarë 10 prej tyre. Është vënë re gjithashtu edhe aktivizimi gjithnjë më i fortë i celuleve të shtetit islamik në Afganistan dhe Pakistan. Kjo përhapje e konfliktit do të bënte që situata në Siri dhe Irak të ndryshojë në favor të militantëve xhihadistë. Megjithatë, është ndëherët për të konkluduar një gjë të tillë. Forcat qeveritare irakiane, me ndihmën edhe të milicive të ndryshme shiite, të cilat ndihmohen nga Irani, kanë nisur të marrin në kontroll vendin. Në Siri, situata është disi më ndryshe, pasi komuniteti ndërkombëtar, në një kohë që kërkon shkatërrimin e shtetit islamik, refuzon të mbështesë regjimin e presidentit Assad. Për këtë arsye, në Siri luftimet janë më të përgjithshme e askush nuk duket se do të dalë fitimtar.
Për pasoi vendi shkatrohet çdo ditë më shumë e më tepër se 4 milion sirian janë shndërruar në refugjat, pjesa më e madhe të cilëve janë vendosur në Turqi. Për mënyrën se si është duke u zhvilluar, gjasat janë që të paktën në Siri konflikti nuk do të përfundojë dhaj shpejt. Edicion informativ në televizionin Adrianet përfundon këtu të ndërruar të rishikues. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38 si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom në kanalin 139 si dhe në paketën Trin Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë mund të ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informojni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë miru pafshim.